Ka vijuar edhe mëngjesin e sotëm aksioni për të mos lejuar kultivimin e bimve narkotike në fshatin Lazarat, duke çuar kështu mbi 100 numrin e të ndaluarve brenda 2 ditve. Policia e Gjirokastrës ndaloi rreth 49 punëtorë të tjerë të nisur drejt fshatit të Lazaratit për të kujdesur për bimet narkotike. Vetëm një ditë më parë, policia e Gjirokastrës nisi aksionin për razgjësimin e bimve narkotike. Ditën e djeshme u bllokuan gjithsej 5 kamion me plek kimik dhe ujë dhe është ndalur një fugon me 58 punëtorë që ishin nisur në drejtim të fshatit Lazarat për të punuar për kultivimin e bimve narkotike. Të ndaluarve do të merret deklaratë e ullësishme në lidhje me destinacionin e tyre dhe për identifikimin e përgjegjësve kultivues. Blute e policisë po vijojnë kontrollet dhe hetimet paraprake për zbardhjen e plotë të ngjarjes. Vetëm 2 ditë më parë, disa të shtënamarm zjarri nga fshati Lazarat kanë lënë të plagosur rastësisht një 26 vjeçare me inicialet Pëduri në lagjen Zinxhira. Aksioni nisur nga policia e Gjirokastrës në fshatin Lazarat ka ardhur pas raportimit nga mediat e huaja, të cilat e kanë cilësuar si kryeqendrën e prodhimit të lëndëve narkotike në Shqipëri me një vlerë prej 4.5 miliard euro.